Rruga këmbësore nga Thethi në Valbon është bërë një nga shtijet shumë të kaluara nga turistët që vizitojnë Alpet e Shqipërisë. Jemi në qendër të Thethit dhe përgatitemi për rrugën për në Valbon. Llogarisim 8 orë shtektim të shoqëruar me kafsh. Skënderi dhe Fatlumi janë shoqëruesit tanë. Rruga fillon në fushë Theth, në kuotën 600 metra, buz lumi të Thethit. Pal, ti ikën miqt. Por do? Ti ikën miqt, ti përcolle. Po me lenin një mbërës shumë të madhe në shpirt. Ta miqt të mirë, njës në kulturë. Pa që e priqë. Faleminderit, të mirë arshi. Gjitemi mes një pylli ahu për gjatë rrugës së lagjes Gjelaj, deri sa dalim në luadhet e lume, në kuotën 1000 metra. Në kuotën 1450 metra, ndalojmë dhe bëjmë një pushim të këndshëm tek krojet. Kemi 3 orë që vetëm ngjitemi. Ngjitja është e butë. Te krojet kemi të papritun e parë, bar kafe. Ndalim për kënaqësinë e kafes turke dhe për respekt të pronarit që ka menduar të kryej këtë shërbim këtu. Au revoir, Belgje! Përshëndetemi edhe me dy të rinj belg, të cilët vinë nga Valbona e shkojnë për në Theth. Nga këtu dhe një orë e dalin me qaftë Valbonës. Nga Thethi, erdhëm në qafën e Valbonës. Dhe tani, po zbresim në Valbon. Nga kuota 1700 metra, në kuotën 900 metra.
Në qafë shtegu kalon pranë një rëpire. Tari në verë rruga është shumë mirë e shkelur dhe e pa rrezikshme. Shoqërusi tanë me kafsh që nga muaj i majit, atëherë kur qafa ka ende borë, kanë punuar që shtegu të jetë i kalueshëm dhe i sigurt. Në qafë të Valbonës, syri e rek, malet e zemrës së Alpeve të Shqipërisë. Masivi i Ezercës, në të djathë Papluka, në qëndër, tre majat e Ezercës. Majtas, maj e valit, maj e lugut valit. Pak më poshtë qafës, ndalim për pushimin e drekës. Një gjysëmore është e mjaftueshme për të shpëllur pak dhe për të marrë rrugën drejt fshatit të parë të Valbonës, Rrogamit të Shalës. Ke qef mohabet, a? Comment s'appelle ça? Gentiane de Clusius, mais à vérifier. Rrugës, të burimi në lukë të valit, një barë tjetër, është në ndërtim e sipër. Kafen këtu të tapim herën tjetër. Në kopshtet e para të Rrogamit, kumbullat janë pjekur, të kuqe e të verdha, gati për të bërë raki. Këtu kemi zbritur në lukinë të Valbonës. Jemi në kuotën 1000 metra. Na duhet të zbresim but deri në kuotën 900 metra te shtëpia e Kol Gjonit. Kalojmë në pyll pishe dhe jemi të rrethuar nga e majta prej malit të Rrogamit dhe nga e djathta prej Zhaporeve, maja që shkojnë deri në 2400 metra lartësi. Kjo është shtëpia e Kol Gjonit, e kthyer nga i Zoti dhe familja e tij në një strukturë të këndshme agroturizmi. Të nesërmen, marrim rrugën për një shëtitje deri në një qafë tjetër të Valbonës, te mali i Rosit, aty ku ajo qafë bën kufirin e Republikës së Shqipërisë me Republikën e Malit të Zi. Këtu jemi në lagjen Kukaj të Valbonës, disa shtëpi mes kuotave 1100 dhe 1200 metra. Zgjedhim rrugën për në mal të Rosit. Rruga deri në kotën 1550 metra ngjitet mes një pylli ahu, derisa dalim në luadhet alpine të Pllamës.
Tu jemi në 1750 metra duke u ngjitur për në qafën e Valbonës. Mbrapa me është mali Rosit. Për kashi kemi dhe majën e That. Majë cila shkon deri në 2400 metra. Tu jemi në luadhet alpine. Ja këtu dhe një herë tjetër në qafën e Valbonës në 2000 metra, në kufirin midis Republikës së Shqipërisë dhe Malit Zi. Marim rrugën për të zbritur. Na duhen plot 3 orë për të zbritur deri në kuotën 900 metra te shtëpia e Kolqionit. Por më parë do të ndalim për një vizitë te shtëpia e Tahir Syles, babait të Fatlumit, shoqëruesit ton të djeshëm, një nga gujtat e ardhshme të këtyre anëve. Mikpritja, prodhimet e shtëpisë, djath, buk, kos, mjalt, janë të mrekullueshme. Tahiri prodhon mjaltin e famshëm të Valbonës. Bletët e ti kullosin mira lullet e rethit të bardh, pa plukës dhe jezercës. Çfarë është ajo? Në pank, në pank, gjorpë. E keni kap? E ka kap që une. Is it dead? Ja. Yeah. No, it's not dead, yeah? No. No. Dhe me ta nëzirë, në kej. Po të iki, pëse? It's very bad if you bite. Yeah. Se dhe shë e vëzërë këshu. Uff. And how is it? What's that? Ata është helium ata. Ai si gol shu helium, a shë? A shë? Mëse poison, don't touch it, Alban. Alban. No, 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 come here. Si question? I think poison. If it's the vape e da uiler. O fatlu. Ti ke kap? Po. Ku e kape? E kap atje në pyll. Pas vizitës breslënëse të Tahir Syla në Kukaj, zbresim poshtë në Luginë të rehatohemi në shtëpinë mikpritëse të Kolqionit.
ditën tjetër me traket, largohemi nga Tropoja. Kjo pjesë e udhëtimit i shton edhe të tjera mbresa shëtitjes sonë në Alpet e Shqipërisë, nga Shkodra në Theth, në Valbon e përsirin Shkodër. Ndose i vogël dhe i sajuar me mjeshtëri nga vendasit, një karkas autobusi vendosur me një bark të madhe, trageti i linjës Fiers-Komand-Fiers plotson kërkesën e udhëtarve për të përshkuar kanionin e Drinit. I famshëm tani në gjithë botën për bukurinë e tij natyrore ky kanion. Një nga kërkesat me patjetër të turistëve që udhtojnë në veri të Shqipërisë. Ky është stacioni port lumor i Komanit. Hapja e rrugës së madhe automobilistike për në Kosovë e ka zvogluar volumin e punës së këtij porti. Por gjithsesi, mjetet e vogla janë ende në shërbim të banorëve vendas dhe turistëve. Mjeshtër, urna. Si shkon puna këtu? Këtu tash për tash mirë shkon puna. Jeni në shërbim të turistave. Në shërbim të turistave. Edhe të konkursisë. Subvencionohen disa se këtu s'kena punë. Gjatë kohës si për punë turizmi këtu s'ka punë gjatë. Do të thonë me këta një jetë vogël, bëni shërbimin turistik. Po. Po. Mundohem të shërbim më aq, më si sa kena dhe me kushtet që kena të mira. Një herë në ditë. Një herë në ditë. Vajtja ardhi. Faleminderit. Ani është sigurt, është brenda standardeve, është e kualitume. Punë të mbarë. E mora gjithë, ne u pashim. Faleminderit për jush. E një zonë, ku shkoni? Unë shkoj në Lekbibaj. Shkoj në Lekbibaj? Pa. Në shpi apo të këmisë? Jo, shkoj të vlaj. Rrugë të mbarë. Faleminderit. Ciclisti? È stato bellissimo e continuerà. Esatto, viva l'Albania! Come ti chiami? Gianluca. Gianluca, da dove vieni? Da Reggio Emilia. Io sono Enrico da Carpi. Reggio Emilia, Reggio Emilia? Correggio. Paese di Ligabue. Il Cantano. Sì, sì. Buon viaggio e buon divertimento in Albania. Grazie. Ciao. Questo branco di motociclisti. Selvaggi. Da dove vengono? Da Brescia veniamo, d'Italia. Quanti giorni siete qua in Albania? È da 4 giorni, ci fermeremo una decina di giorni in tutto. Andate dove? Siamo tutto il giro dell'Albania. Nord, sud? Centro, sud, nord. Sterrati? Sterrati, asfalto, tutto quello che troviamo. Montagne. Vi auguro un bellissimo divertimento. Grazie. Già qua. Noi ce la godiamo proprio. Li caricate qui in questa nave? Sì, carichiamo adesso. Questa nave lì della tirare. Thank you.
pas një shëtitje mbreslënëse në Alpet e Shqipërisë, disa orë buzdetit dhe miru pafshim pushimet të bukura në Shqipërinë.